Zotit Bumi, faleminderit edhe kolegët për diskutimin. Në kuadër të paketës ligjore që un kam prezantuar, ky është i fundit që prezantojnë komisionin tuaj dhe duat ju falenderoj edhe për durimin që keni pasur gjithë kolegët për t'i dëgjuar. Ligji ka ardhur si rezultat i punës në komisionin hetimor për inceneratorët dhe pjesës që lidhej me sektorin e ndërtimit. Un besoj që sot është fakt që Shqipëria ka fenomenin e pastrimit të parave. Sot Shqipëria ndodhet në listë ngri të pastrimit të parave dhe raportet ndërkombëtare, duke filluar që nga raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, tek raporti i Komisionit Evropian, deklarojnë që pastrimi i parave ndodh masivisht në ekonominë shqiptare dhe një nga sektorët ku kjo ndodh më shumë dhe që ndihmon dhe stimulon pastrimin e parave është ndërtimi, sidomos në Tiranë. Një raport i Global Initiative Network, pjesë e grupit të Transparency International, së fundmi gjeti se në 141 leje kompani, të cilat morën leje ndërtimi në Tiranë, 59% e tyre nuk i kishin burimet financiare të mjaftueshme për të ndërtuar, për të realizuar një projekt, ndërkohë që 60% e vlerës së këtyre ndërtimeve është e padeklaruar, nuk vjen nga sektori bankar. Un ka pasur një komunikim edhe me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë duke e pyetur zyrtarisht se cili është burimi që përdoret sot për ndërtimin në Tiranë dhe përgjigja ka qenë burime alternative të sektorit bankar, që do të thotë që nuk vijnë as nga sektori bankar, as nga të ardhurat zyrtare të kompanive. Un besoj që deklarata që ka bërë prokurori i përgjithshëm zoti Çela këtu në Parlamentin e Shqipërisë që ka ngritur duart e ka thënë që sot ndërtimi po pastron para dhe sidomos në qytetin e Tiranës është një dorëzim i shtetit. Dhe që do dorëzohet shteti këtu në parlament dhe të thotë që nuk kemi çfarë të bëjmë, po kjo po ndodh dhe nuk ka mekanizma së pari dhe së dyti nuk ka absolutisht asnjë mënyrë për ta ndaluar këtë, sepse sigurisht kushdo që jep lejet në Tiranë është pjesë e kësaj skeme, nuk po flasim sikur këto po ndodh diçka jashtë vullnetit shtetit. Këtu po ndodh diçka me përfshirjen e atyre që japin leje në qytetin e Tiranës. Për mua është arsyeja kryesore se pse sot sektori i ndërtimit, dhe po flas për sektorin tradicional të ndërtimit, jo për këto kompanitë që vinë me duar në xhepa, ndodhet në krizë. Në vitin 2021 numri i kompanive të ndërtimit është shtuar me 17%. Janë kompani me duar në xhepa që nuk kanë asnjë bilanc, që janë marrë më parë edhe me lojra fati, që janë marrë më parë edhe me bizneset pa deklaruara, që vinë edhe marrin një leje ndërtimi. Po thuaj se të ardhurat totale të sektorit si pas instatit të qeverisë, në fakt arritën shifrën rekord të 329 miliard lek, po thuaj se 2.9 miliard euro, në krahasuar me një vit më parë janë rritur me 20%. Pra, kur e gjithë ekonomia është në rënje, kur e gjithë bota nuk ka aktivitet tregtar prej pandemisë edhe prej luftës, kur ka vështirësi të jashtëzakonshme dhe nuk mbështetet as bujqësia, nuk mbështetet as sektor tjerë prioritar, tek ne ndërtimi njeh një bum. Kush i blen këto ndërtesa në qytetin e Tiranës, kush i bën këto ndërtime në qytetin e Tiranës? Kjo është një pikpyetje e jashtëzakonshme që sot po shkatron edhe tregun, fakt, sepse po krijon një pabarazi të jashtëzakonshme, rritja e çmimeve. Sot po pengon pjesën më të madhe të qytetarëve dhe këtu referohem shtresës mesme, që të kenë mundësi që të blejnë një banesë, që të kenë mundësi që të xhirojnë familjet e kështu me radhë. Në 9 mujor në 2022-shit, si përfaqja e dhënë në qytetin e Tiranës është 1.46 miliard metra katror. Është një shifër e jashtëzakonshme për potencialin që ka Tirana, për popullsinë që ka Tirana, po edhe për strukturën ekonomike që ne kemi. Është niveli më i lartë që ka qenë ndonjëherë në vite. Ndërtimi është duke u rritur gjithmonë më shumë edhe si pjesë e produktit brendshëm bruto dhe nuk ka asgjë të keqe nëse kemi zgjerim natyral, po ky nuk është zgjerim natyral. Këtu sektor të cilët kanë mbajtur produktin e brendshëm bruto GDP-n deri vite më parë sot nuk po ndërtohen më. Dhe interesat kriminale në këtë sektor e kanë prishur tregun, unë kam biseduar me shoqatën e ndërtuesve edhe gjatë komisionit hetimor, edhe pas komisionit hetimor, bizneset tradicionale kanë dalë totalisht nga tregu, kanë ardhur investitorë të cilët nuk dihet se kush janë, sepse që t'japësh 140 leje me kompani të cilët nuk kanë burime financimi, sigurisht që ti e prish tregun, dhe nga ana tjetër, unë besoj që kjo që po ndodh edhe me pastrimi
pastrimin e parave dhe me Shqiprin të përfshirë në listën ngrit pastrimit parave dhe me faktin që do vazhdoj do mbetet në monitorim. Si rezultat i burimeve të financimit për ndërtimin, për lojrat e fatit dhe për turizmin, këto janë tre sektorët me risk që thot Departamenti Shtetit, unë duhet ta kishte ngritur këtë parlament dhe të kishte vendosur një këmban alarmi. Ne kemi propozuar tre ndryshime të cilat janë duhet i përmbledh pa u ndalur në nenet specifike në ligjin për planifikimin dhe zhvillimin e territorit që lidhen me burimet e financimit. Për të vendosur dy element që bëjnë kontrollin. Dhe elementi parë është në lidhje me burimin e financimit në momentin kur aplikohet për një leje ndërtimi. Në momentin e aplikimit për një leje ndërtimi, ne kërkojmë që subjekti të paraqes një raport të detajuar të të ardhurave që të tregoj vlera totale e investimit sa është, sa do të mbulohet me burimet financiare të vetë kompanisë, sa do të mbulohet me kredi bankare dhe sa do të mbulohet nga nën kontraktimet, nga kleringu e me radhë, që është një formë e praktikuar sot në sektorin e ndërtimit. Dhe elementi i dytë, mbas përfundimit të ndërtimit të objektit, kërkohet që të paraqitet përsëri një raport i detajuar që kësaj radhe do të jetë subjekt edhe i kontrollit të organeve tatimore, hetimit tatimor, ku të gjitha të ardhurat e deklaruara të tregojnë njëkohësisht së bashku dhe me burimet e financimit. Për çdo gjë shtesë, ne gjykojmë që duhet jetë pjesë e ligjit antimafia dhe të konsiderohet si pronësi, pasuri e vendosur në kushte korruptive dhe kriminale. Ligji antimafia fatkeqësisht nuk është përdorur nga qeveria, fatkeqësisht të gjitha instrumentat që ju keni ngritur për të luftuar si krimin organizuar që të penetrojnë ekonomi, ashtu edhe parat korruptive të penetrojnë ekonomi, kanë dështuar dhe unë mendoj që ne duhet ngrihemi mbi interesat tona të politike ditës edhe ta shikojmë këtë sektor si një sektor që sot fatkeqësisht është penetruar nga interesat kriminale. Unë nuk dua të ndalem këtu nga përgjimet e Ndraghetës për leje ndërtimin në Tiranë, e të raportet e Departamentit Shtetit që gjithë i kemi lexuar. Nuk ka absolutisht asnjë gjë të re që nuk është bërë publike. Por problemi që sot po përjetohet në ekonominë shqiptare, si rezultat i këtyre parave kriminale që po depërtojnë në ekonomi, po e vuajnë gjithë bizneset në gjithë sektorët. Për mua ka qenë trishtuese kur kam diskutuar me të rinë se kush është arsyeja kryesore sepse ato largohen, ose arsyeja kryesore sepse nuk krijojnë një familje, ka qenë që është e pamundur që të blejmë sot një shtëpi në Tiranë. Çmimet janë pothuajse 10 fishuar. Dhe shtresa mesme sot preferon më mirë të largohet nga Shqipëria se sa të ri këtu të krijojë një familje, ndërtojë një të ardhme këtu. Dhe kjo është me efekte afatgjata në ekonomi, po edhe për demografinë e popullsisë. Unë duhet jap dhe një shëmbull të fundit, në fakt që ditët e fundit kam rastisur kompanitë e ndërtimit, ashtu si shumë kompani tjera që marrin kontrata publike, operojnë duke mos pasur asnjë fond tyre, asnjë burim të ardhurash. Që të vish me duar në xhepa, e të marrësh një leje ndërtimi, e të marrësh një kontratë koncesionare, ne diskutuam ke projekt ligji që kisha prezantuar herën e kaluar, është e pakonceptueshme. A e dini që inceneratori i Fierit, megjithse ishte një vepër korruptive në hetim, megjithse kishte përfunduar, duhej ta kishte përfunduar punën e vet, megjithse i kishte në kërkim të tre personat të cilët ishin ato që kishin marrë kontratën korruptive, mbasi është shpallur e till, ka marrë një kredi 5 milion euro. Kredi që sot do të paguaj bashkia e Fierit, e njëta gjë po ndodh edhe me Elbasanin. Kredi të cilat tregojnë që personat që marrin leje publike, kontrata publike, gara publike, nuk i kanë fondet, vinë me duar në xhepa, nuk janë pjesë e sektorit tradicionale, me qënëse qeveria këtu tha që mbështesim si përmarjen, mbështeteni pra si përmarjen. Pengojni këto persona që të hynë ekonomi dhe të depërtojnë dhe të prishin sot ekonomin dhe balansat që ka tregu. Faleminderit.